Me zhdashun pas këtij bloku të marketingut, tani është koha tek intervistat jetën, është koha për mendimin, për modin, se zakonisht si do të han. E kemi kolegun të mendimin i cili sot do na tregoj se si do jenë temperatura gjatë ditës së sotme, gjatë kësaj jave, po ashtu edhe gjatë muajit ja na shohim. Se do vazhdoj ky muaj. Mirë mëngjesi me dhe. Mirë mëngjesi. Si e, javën e kaluar se jemi pa shumë keq. Jo, nuk e kam pa informum. Si ke kaluar pushim? Mirë, mirë vjos shumë. Po vjen min. Me dhe më gjasi, po am paka shumë temperatura, cila do jenë gjatë të sotme. Sot, edhe sot e patë më nëzizim pak ma të butë në krasim me fund javë, do të që ditën e djeshme, e kemi pos minus 11, ka të zbri temperaturat minimode në Kamenic, e minus 9 ka qenë edhe në Prishtin. Deri sot ditën e sot me pak ma të nolta, pak temperaturat ka ura 7, kënë vetëm ra ofër 0 gradë Celsius, minus 5 kënë Kamenic, po interesant, prizeni i pat plus 6 gradë Celsius, që do tëtë vetëm ka përvrejë që ka fillu... Më duke të temperaturën e baje gjithë lojtë, po? Ka fillu pak me frigaturën atë jugore, edhe fillimisht edhe gjatë ditë sot me ndoshta mbi vendin tuaj mundën pak me rritë temperaturat, po fillimisht për i kthejmë një retrospektiv pak vitit kalum. Po sa që në vitit e kalum? Jo, është, po duhet me përmenë se viti i kalum për del me qenë maj ngrohtë i Prishtinë, të tëtë prej 1949-ës, viti maj ngrohtë për del që e kemi posë në Prishtinë, bazë matjeve që i kam posë në aeroportin e Prishtinës, po do më thonë juve që nivellin global, po edhe në vendin tu më të tëtë viti maj ngrohtë, edhe për shije dhe tëtë këto janë ecurit ditore temperaturës, ecuria temperaturës ditore gjatë vitit, do të të pri janorit e deri me 30 dhëtur, përshjet që janorin e vjetë shumë e kemi po stepër të ngrohtë, dhe në 10 gradë se qësë ma të ngrohtë për vlerën me satore, vishte para qësë do të të kjo vija borë nga ka të regonë, nga të regon temperaturat mesatore ditore, shtyllat e kushëm temperaturat ma të ngrota, kaltetat ma të ftofta. Do të të shkurtin e kemi pas pak ma të ftoft me minus 5 grad Celsius temperaturë mesatore, e ma ndej përshjet që pranvera natyrisht ke freskët vitin e kalum, pranvera kërësisht ka që i ka pas temperaturat ma ofre vlera mesatore, edhe natyrisht mështë e harrym me përmen 4 prillin, temperatura minus 0.3 gradë si usë gjatë ditës kërro bura vetme në ashtë në të farë sezonë dimnore. Edhe derim ka mesi korikut, temperaturat kërësisht i kemi posë dhe të të ofrë vlira mesatore. Në korik i kemi atë valen në të nëzetit, ku më rrinë edhe 28.3 gradë si usë temperatura ditore, dhe iso maksimalja 37.3 që e patëm me 25 korik. Edhe do të të këtë temperaturat në alta i kemi posë gati deri në fund në nëturit, kur edhe patëm të rishën atë dëburës me 25 në nëtur, edhe temperaturë rrë minus 0.5 gradë Celsius. Po me njëherë mandej, me 2 dhëtur është temperatura me në alta dhjetur e të registrume për 20.8 gradë Celsius, ose temperatura dhjetur e 15.75 që për vitit 1995 dhjetur së kishë posë temperaturë ma të në alta dhe të diturë, për 15.75 gradë Celsius. Për që ka vlerë në përmenë, do të... Dhe nërsa mu kafen e pishim të rasë, pa kur zhjo të rashë veqë. Do të të prej vitit, prej mesatore në 1980-2010, e kemi posë 2 gradë temperaturën më të nëllë gjatë të vitit 2028, që për radhi, do më thonë, vendin e parë, dhe tash ka qenë vitit 2019, që ka posë dikun një temperaturë për mduke 1.7 gradë Celsius mbi vlerën mesatore, për tash e është 2.0 gradë Celsius, plus 2.5 për i vjen për mesatore 1.9-1.9. E cim tash edhe të treshënat, se për del edhe një vit bajegje i posën edhe me treshëna që kemi posë, do të të këtu në faracitën anomalit 30 ditore në bosë matjeve personale, do të të me gjelë për të tërguen periullat ma të lakshta me gjyra ma të velat në periullat ma të thota. Pa tjetër që fillimi i vitit ka qenë i maj posën me treshën, në disa rase do të të marë si kemi posë edhe 40 mm në ditje që ka posë treshën, nëse 26 në fillim prillit. Po, do të të privilera mesatore kemi posë 150 mm ma shumë treshën a vjusë. Do të të është tepër ekstrem ma shumë treshën a që kemi posë këtë vitë. Po vrejtë pranvera që e patëm ka qenë e dominume ma shumë me treshëna, ma ndeje edhe pak edhe një pjesë që shuajtë, që për qëmë kur po mërë hajmët më nëzeti veruar, po
pas më derisa u shtim në fund korrikut. E mandej kemi pas një periull pak më të thotë të të primesit korrikut deri në tur. Edhe në turin mandej patëm në turin e dytë më të lagsht gjatë këtij viti, kur anomalit kanë shkuar edhe për 100 mm, do thotë ka pas më shumë treshën derisa në fillim të turit kemi edhe ditën më mas shumë të treshuna, do të thotë 21 mm që janë regjistruar brenda ditës treshuna. Do të thotë përgjithësi viti 2023 për Prishtinë po karakterizohet si viti më i ngrohtë, po edhe i po më i pasur me treshuna në top 10 do të thotë po futet. E javën tjetër mandej kem i bëj gati edhe shënimet nivel vendor do të thotë mbas dataseteve të ndryshme ndërkombëtare. E ta shtë t'i kthejmë gjatë kësa jove që po na pret fushat barike, shkojmë të slajdi tjetër. Duke që edhe këtë vetë, këtë dhonë që për nga lagështia nuk është që jemi keq? Jo, edhe ne edhe Europa. Do të të për vitin 2023 në Evropë, do të të pak ka pas do për ju dhe asatësie, po tash këtë jove të para, e pom që ka pas disa dhe raste pa të vërshime në disa pjesë të Evropës për ndimurë, plus kam pas edhe pak ma shumë treshën atë dëburës. Po për këtë javë do të e kem një rrjedhë zonale, do të pri prendimit në lindje për mbi kontinentin Europian, dominume për i fushave anticiklonikës që janë ma shumë përqëndrume në bi Afrikën Veriore, e ciklonet kryesisht nga Skandinavia, se në Skandinavi endë për mbom më të iftëft. Temperaturat po janë tullëta, apo po treshën atë dëburës. Ofër minus 26 gradë se si usë për nduke të kënë nëse zga bëjë... Ta shpanë në mana në kuë minus 11 gradë. Në blëfën krejtë. Sa janë ambientu, kja të regën shumë sa ju duke të natyshme gjithë... Për ata në dhe thotë nëse janë me që janë temperaturat pak matë nolta, është pak e jashtë zakonshme se për këtu temperatura bashkë janë ambientu dhe vlenë me përmenë që gjatë kësojove dhe në Amerikën Veriore për kënë temperaturë dhe minus 50 gradë se si usme për pjesë të Kanadës dhe tëtë që përmduket për i vitër e të nadheta, a 2000-a nuk është pas temperaturë. Po, e po është një video vinuale ku kështo e herë të ujë në nëzitë dhe të në kohë në bëjë ka okulli, që është pas që ga qenë edhe në Kanadë. Po, dhe tëtë që është fëtëft është sa ujë i valë dhe tëtë menherë ngrijet. Bëhet okullë dhe bjenë mandej si... Janë shumë dhe pomje interesante që janë për rjetës sociale, gjithë mëni përvojnë atë. Po, edhe në fillim me nova adhonë që është montaj, a mu mandej kërë një lezova dhe përshkrimen, që temperaturat janë të jetullëta. Edhe në 2017, kërë kanë qenë dhe temperaturat të jetullëta në vendin të në, ke mujtë me vokë atë efekt njëjtë. Për ta është vitëve të fundit s'pi kemi që është temperaturat të jetullëta. Jo. Do të të këtë javë, vjosë në përgjësi kemi pasë matë ndryshushëm në bëj vendin të në, se rjedhin edhe ciklonet që pokalojnë nga pjesa veriore mundën me sjellë edhe dëpërtime të frumënteve të ftofta mbi vend, kështu që mundet me pas, sa kemi pas pak temperatura më të nalta, si kur ditën e sot me pak gjatë ditës, po me ndjerë mundën me orë mandej edhe dëpërtime të frumënteve që në sjellin edhe reshjet burës. E shojmë ta që ma detajsh dhe tëtë për këtë javë, qka për pritët, shkojmë të slajdi tjetër. Do të gjatë ditë sot me temperaturat maksimale mundën me arritë edhe dhejnë 7 gradë, se si usë 7 ose 9 varsisht. Po pritën do të nga pjesë përndimore ure pas ditës ose mbromje mundën mu pritë edhe treshën atë shiut, që ndoshta mundën mu shtri edhe në bivend. Mirë po gjatë natës, një front i ftoft po vjenë mandej po kalon bivend, edhe pritët me siel nesëmën me nxez vjus mandej edhe treshën atë dëburës. Kështu që për nesër duhet për bëgoti për bëgoti. Sot pak shie, po amë që shumicën e shteteve ka e pasë dhe neshit mungla shio. Orëve të pas ditës edhe mbrojme mundet me fos treshë të shio, po ato... Po mande kjo bura nuk po zë vend, kërë po shi? Jo, do të thëtë se me nesër temperaturat zbesin dhe në 2 gradë si usë maksimale, do të thëtë i kemi, po me njerë po dëpërtojnë ato rrimimet e ngrohtë ajrore edhe deri tajtën i kemi temperaturat 11-12 gradë Celsius dhe të gjatë ditës. Edhe të premten mundën me mirë temperaturat spakën fillim ditës deri ka 9 gradë Celsius. Tajtën ndoshta mundet me pas pak të rishën atë shiut aty këtu në përpjesë të vendit. Temperaturën më atullë të kemi minus 5 gradë Celsius që të mërkurën dhe të mundet më regjistruarëve të heshme. Po premten fillimisht e kemi
do të thotë fillon pak me më të butë, por gjatë ditës më ndaj po pritet me temperaturën i fronti ftoft, edhe më zbrit temperaturat deri mbrëmje masanej me siguri që i zbret ofër 0 gradë Celsius dhe pritet më thëshën atë shiut që fillojnë gjatë ditës pranë të mbushëndru prapë në ndërishë të burës. Edhe ndoshta mundet me kriju një shtres të hollë të burës, po s'po thonë një trashësi të madhe, ditën e shtunë. Mandej e kem pak ditën e diel, e kem ma shumë intervale me diel me pas, po kam erënat janë pak ma shumë për i verjore, që do të të prapë se prapë me jepen atë ndjesi të motit të ftoftë dhe temperaturat po zbresin, mandej dhe në 0,2 gradë Celsius. Edhe ditën e nesëm e kur ka lënë ky front urve të mëngjesit vjus, ka gjasa që me pas erënat të ftoftë dhe verjore që kanë në fry shumë. Në gjatë kështu që e bën u gati një të për emision të nxjesit. Manë më gjatë që të jemi gati, e? Po shpesojmë që edhe klimat kanë më nukon gati. Shpesojmë. Se bënive. Po, në përgjësi po duket që mandej pjesa gjatë javës sashme, do të të mas njës të dytit, ndoshta mundet me temperaturat me pas një trend rritës, do të temperaturat nështa mundet me qenë pak matë nalëta. Shkojmë të slajdi tjetër se po është interesant me përmend për javën tjetër do të thotë jo okay po nalën pak të cilësia e ajrit do të thotë këto ditë se gjatë javës kaluam me pomë që do doroste instituti kombëtar del ka erë me do ku njoftime ajri i pashëndetshëm. Mm-hmm. Do të thotë edhe këto ditë edhe pse ka më pas pak qarkullim të mirë, do të thotë orëve ditës e kemi ajrin e pastër, do të thotë janë vlerat me ngjyra të gjelbërta, do të thotë nuk ka koncentrime të ndalta ndë të zvarur, po orëve të mbrëmjes kryesisht kur ka qetësi, kur nuk ka shumë qarkullim ajror, mm-hmm. atë vlerat po jam pak në matë nalta dhe mundën me kalun vlera dopta, po ndoshta ju fort jash zakonisht dopta, do të të nuk mundet me pos duhetje ekstremt nalt, mm-hmm. mi po që do të të osilujnë, do të të pej vlerave të mira, mundën edhe vlera dopta me shku gjaturve të mbramis. Po në përgjësi është pak ma mirë mas i ka qarkullim ajruar. Shumë të slojt tjetër do të të që përmena për johën ashme, qka po përna paracitet dy modele kryesure, edhe kjo Amerikan Gjevësi edhe kjo Evropian, po duket që mundet më kryu një kupull e nëzëtsis mbi mesdhevën prendimur vjos, do të të shtypja atmosferike e nalt, edhe kjo mundet me nasil gjatë jove sashme, ndoshta mund me post një periudh pak ma, me mëtë ma të qëndrushëm, ma shumë intervalle me djelë me qenë edhe temperaturat nështë pak ma të nalta. Kështu që në përgjësi jove ashme po lën për shtypje që mundet me post këtë farë situatë sinoptike, po të shuhet pas. Nga java tjetër në Europë. Po në Evropë do të thotë. Mm-hmm. Po edhe pe kap edhe pjesën tonë do të thotë. Po shihet që edhe pjesa jonë është në këtë dominimin e kuqit që do të thotë edhe rrymimet e ngrohtë ajrore mundën me pas me dominuar mbi vendin tonë, edhe pse na jemi pak si ma në periferi që do të thotë mundën me kalu fronte të ftofta, aty këtu ndoshta mundën me pru ndonjë treshën, por në përgjithësi po duket se temperaturat janë pak më të ndalta, do të thotë. E po më edhe në grafikon që ka një rritje temperaturë për ditës të mërkur, po të shohim tash sa po mbesin këtu, po me qenë se janë dy modele që po janë për njëjtën parashikim, atër me siguri që nuk mundet me ndohë ndoshta një ndryshim momentin e fundit. Mm-hmm. Tash të shohim gjatë javës së ardhshme më ndonjë çfarë ndodh. Okej. Okay, shkojmë tash te trendet stinore. Do të thotë për gjatë muajit janar që kam parashikuar këto trendet stinore evropiane. Pak a shumë po përputhet do të thotë kjo fushat termike janë kështu përafërsisht deri këtu dy javë të para. Mbi vendin tonë janë temperaturat pak më të ndalta sepse i kemi pas, më tulta që këto ditë mm-hmm. fundit, po java dhe ditë që i parë do thotë ka qenë tepër i ngrohtë. Kështu mm-hmm. që përgjithësi janari, tash nëse mbetet edhe ajo kupullë e nxehtësisë që e po më herët, atër me siguri që temperaturat mbeten më të ndalta edhe mbi vendin tonë, derisa Evropa perëndimore ka temperaturat pak më të ulta. E sa i përket treshënave, këto ditë edhe vetëm se është dhënë një paralajmërim edhe në Shqipëri, do të thotë prej Agjencisë Emergjencave Civile, se do të thotë sot ose nesër ka më pas shumë treshëna në disa pjesë. Mm-hmm. Do të thotë mundet më pas edhe përmbytje ose vërshime mm-hmm. në disa pjesë të Shqipërisë, kështu që po përputhet me këtë parashikimin që është bën fillim të muajit,
që ka me pas ma shumë treshuna për gjatë Adriatikut e jone. Po ati edhe tërmet më duket? Edhe tërmet pra të më duket e pra të shtumë në bua. Notën e Big Brother. Ok, shkojmë për mujën shkurt, ta shtetë të shkojmë, jo se gjatë mujët shkurt që ka për napret. Shkojmë të slajdi tjetër, regjia, nëse ke mundësi. Që do të të dhe shkurti përmbetet pak me një anomali matë ngët në përgjësim bëj kontinentin Europian, edhepse gjatë mujve të kalumë, sin në nëntorë, sin në dhëtorë, gjithë mund këmë paralajmru që shkurti ndoshta mundet me qenë mujë pak maj fëtëftë, që ndoshta edhe të ishën atë burës ndoshta mundet me pasë ma shumë, të ishën atë këtu për në aparacitën në birajën që mundet me pasë dhe të në qëftë për i dëpërtimeve frontale se shtjelove ciklonike, po ne gjatë dalohet që mundet me pasë një fuqizim të anticiklonëve për rreth mesdhjetë perëndimor që ka me jep ma pak të ishën në atë pjesë. Kjo me siguri lidhet me këtë kupullin e nëzëtsis që po kryohet gjatë javës tjetër, që me siguri sjellë më të matë qëndrushëm bi Evropën perëndimore. Fëtëftë për në mbetet, vetëm Skandinavia. Të interesant është që 2-3 mujtë Skandinavia gjithë bënë është në vendi maj fëtëftë në Evropë. S'kësha mujtë me jetu në një vendë Skandinavë? Kur? Shkojmë të ashtë të mujtë i parë pra në verurë, të Marsi. Të shkojmë që ka për në apretë Marsi, të ashtë të. E për Mars është interesant për që për shfaqet një situatë pak ma ndryshme, dhe tëtë mundet me posë temperatura pak ma të nalte në qatë Marsit. Edhe këtu për duket që mundet me anticikloni Afrikan që shfaqet për brizëve të Afrikës veri përndimur edhe bimas dhe unë përndimur, me siguri që do tjetë ma i përqëndrum në atë pjesë edhe që në gjë që edhe shtynë ma shumë masa ma të ngrëfta aerore me kalu në bi kontinentin Europian, përgjithsi edhe në bi vendin tonë. Edhe për duket që edhe në basë sinjaleve të reshënave do të që ka me pasë nështë ama pak të reshëna, edhe në bi vendin tonë ju e shumë të shprejhën atë të reshënat për duket në gjatë mujtë masë. Kështë që në përgjithsi ndështë ta mundet një pranverë pak me ngrëht me pasë me fillu, do të të grasë me vitin e kalun që e patëm një pranverë pak ma të vesë, po së pakët ndështë ta marë si mundet me qenë pak ma ngrëht në pivlerave normale, po të shujmë të ashtë qysh po zhvilluat situata edhe gjatë mujit shkurt, po i shujmë edhe jove tashme, andaj dalin edhe parash edhe këtu të një në cëtinuare pri organizatave tja ndërkomtare, shujmë andaj që ka përna pret ma detesht. Këtu ishin këtë vjus që e këmë përgadit për këtë emision të mëngjezit. Në alarm të ramë vetë. Ta është të shujmë gjatë sojove apo pritin atë të rishë në duhur, dhe të sonë të e patëm rishë të burës për nesën në nëngjez, me irna të fuqeshme të averjore. Ka nesën. Po, urëve të nëngjezit, edhe ditën e premte do të kemi masën edhe një dëpërtim frontal që mundet me pru prap të rishë në burës, e të shujmë ta që për jove nashme, apo mbetet ajo farë kupullin e nëzëtsis. Oke, të që nesën, klima të shutë, në gjëmbrinë antë të rosh, edhe hajtë një mëte. Pashkë. Oke, me ndemë, falimderi shumë, për gjitha këto informata që i silë së zagonesht në fillim të javës, e për ditëve në vazhdem mbetet me të po atek mendimi për në mutin, e po ashtu dhe në faqën të ndë, edhe asës e nuk mbesin gjithë shikus, e po ashtu edhe ata që ndjeken tim për mund saj për këtë pjesës mutit. Falimderi shumë. Si në hongë nësimet po asë studio.